U zhvillua sot në Sarand festa Kurban Bajrami në dy objekte të kultit musliman. Si xhamia e qytetit, ashtu dhe teqeja që është në periferi të Sarandës, kanë pritur me dhjetra dhe qindra besimtar, autoritetet e pushtetit lokal, si dhe zyrtar të forcave politike në këtë kuadër. Ne po përcjellim urimin e myftiu të Sarandës, Bledar Mulla. Atëherë kam kënaqësinë që të uroj në këtë ditë të veçantë, në këtë ditë feste të Kurban Bajramit, të uroj gjithë besimtarët musliman gëzuar Kurban Bajramin, paqe, mbarësi dhe gjitha bekimet dhe mirësitë e Zotit qofshin për ju në familjet tuaja. Kjo është një ditë e veçantë për gjithë muslimanët në mbar botën. Është një ditë që po e përjetojmë dhe në qytetin tonë, duke filluar që në mëngjes herët me faljen e namazit, pastaj muslimanët shpërndarën në shtëpitë e tyre, duke u përgatitur kurbanin, duke vazhduar me gostinë në familjen e tyre. Është një ditë feste, është një ditë harmonie, është një ditë gëzimi, vizitash, është një ditë falje dhe tolerancë. Është një ditë që gjallërohet besimi dhe mirë kuptimin e zemrat e njerëzve në përgjithësi, zemrat e muslimanëve në veçanti. Edhe njerët e të uroj nga zemra gëzuar dhe përshumë një të Kurban Bajram. Ja si e shprehen sot urimin e tyre në këtë ditë të shenjtë disa qytetarë të Sarandës. Sarën ku do që janë, farsit ke një jetë e tyre. Gëzuar të shenjtë Bajramit. Festën e Bajram Kurbanit, gjithë shqiptarë të të dhenë shëndet, bukuri, hare, këto që janë. Janë të mira festa të familje, shumë të mirë, faqësore, që të themi tjetër? Gëzimi janë festa. Gëzimi shumë i marë. E gëzuar Bajramin për shumë vjetë, gjithë shqiptarë këto që ndonë. Faleminderit. Me të mira gëzuar në barë. Gëzuar Bajramin të që. Gjithë besimtarë, sot para dite, zyrtarë vendorë të pushtetit lokal të Sarandës kanë kryer vizita dhe urime në mjediset e komunitetit musliman. Pranë xhamisë Sarandë, rreth orës 9:30, kryebashkia ku Stefan Çipa, i shoqëruar nga një pjesë e stafit të tij, kanë përcjell urimet e tyre komunitetit musliman dhe konkretisht kanë takuar dhe uruar myftiun Bledar Mulla. Duar të gjitha, si që jemi gjithon bashkë të festa, gjitha, si komunitete, unë së bashkë me kretanë e socialiste, dhe me fërësu si ta në të njarë, për të uruar në zuar festën dhe në nëshme për Kurban Bajramit, pakja, harmonia, zemi, zëtërof të në kitë, të familje të uveja, dhe Partia Demokratike ka dalë sot në një deklarat për shtyp në mjediset e selisë saj. Zëdhënëse e Partisë Demokratike Matilda Qurku ka lexuar para medjave deklaratën për shtyp, ku ka denoncuar veprimet abuzive dhe antiligjore të zyrës arsimore Sarandë. Mëtej, theksoi se shkeljet kanë vazhduar si pas Partisë Demokratike. Partia Demokratike Dega Sarandë denoncon veprimet abuzive dhe antiligjore të drejtorit të komanduar të zyrës arsimore Sarandë, zotit Astrit Mamaj. Në kundërshtim të plot me ligjin dhe urdhrat e lëshuara nga Ministria e Arsimit, brenda 48 orëve, Astrit Lanaj ka komanduar 13 mësues në shkollat e rendit Sarandë. Ministria e Arsimit ka dërguar një urdhër në datën 11/9/2014, që të mos bëhet asnjë transferim dhe asnjë komandim deri në një vendim të dytë. Por në datën 25 dhe 26 shtator, zoti Lanaj e ka shkelur me të dyja këmbët këtë urdhër. Konkretisht, disa nga rastet e evidentuara janë: dy mësues të komanduar në shkollën e mesme Asan Tasili, një në shkollën e
në Pshemër, dy mësues në Ksamir, një në fshatin Çuk, një në Vrim e të tjera. Shkeljet nuk mbarojnë me kaq. Mësuesi biokimisë është komanduar jashtë standardeve në Ksamir, pasi rezulton me shkollën dyvjeçare. Në fshatin Çuk është komanduar një mësues më tepër, dhe pse aty nuk ka orë të lira, pasi janë të plotuara me organikën e mëparshme. Në shkollën e Dëmshëme janë komanduar mësues pa dhënë provimi shtetëror. Ndërkohë që rasti më flagrant është ai në fshatin Shalës, ku drejtori i shkollës është bërë i tillë duke qenë për vite jashtë sistemit, ndërkohë që ligji parashikon që për të marrë detyrën duhet të jesh në vazhdimsi në sistemin shkollor. Zoti Llanaj, në shkelje të plotë të ligjit dhe urdhrave të Ministrisë së Arsimit, ka prezumuar vendin e drejtores së zyrës arsimore Saran, duke marrë kompetencat e saj, dhe pse është i komanduar. Ndërkohë, edhe për pozicionin e tij, Zoti Llanaj rezulton të jetë i komanduar prej datës 3/3/2014, ndërkohë që ende nuk ka dhënë konkursin në Departamentin e Administratës Publike për të emëruar, çka përbën shkelje standarde. Zoti Llanaj ka thyer urdhrin e datës 11/9/2014 të Ministrisë së Arsimit që nuk lejon asnjë transferim apo komandim, sepse gjithë mësuesit e rinj duhet të kalojnë në fazën e konkurimit në Departamentin e Administratës Publike. Zoti Llanaj është po ashtu përgjegjës për fryrje organike në zyrën arsimore të rrethit, duke penguar mësuesit e tjerë për të marrë pagën që presin në fillim të çdo muaj. Zoti Llanaj gjithashtu rezulton i dy punësuar në administratë, pasi është pjesëtar i bordit të portit të Saranës. Arkitekti lëvizjes në administratë, ish kryetari i PS-s në qeverisjen e korruptuar Nanën, sot po bëhet arkitekt i shkatërimit të sistemit arsimor në rrethin e Saranës, ndoshta duke vazhduar me aftësitë e tij korruptive. Lidhur me këto deklarata në ditët në vazhdim, Apo TV News do të marrë prononcime nga zyra arsimore Saran rreth akuzave të PD-s lokale.